Gjdo dretu e si lartë i Shqipëri sa her ka marrë një detyur të lartë kushtetuese është vlerësuar nga faktorët e ndryshën global, veçanërish partnerës strategik, përveç të tjerash edhe për ndikimin konstruktiv të faktorit shqiptarë në vendet e rajonit, Kosovë, Macedoni, Malizi të ndryshe, a është vlerësuar edhe për rolin potenciale konkret për të përcjel e marë mesashe, edhe për të moderuar modestisht sjelit e qëndrimet e leadershipit shqiptar në vendet e rajonit, deri edhe në luginën e preshevës në Serbi, por pas dhe pozicion paternalist dhe pa ndërhyrë në punët e brendshme në vendet ku jetojnë, ma dje duke respektuar e nëzidur pjesmarjen e tyre aktive në agendat integruese euroatlantike e europiane. Edi Rama është drejtuesi vetëm i shtetit shqiptar në këto 30 vjetë që ka dalë jashtë këti roli e për të mos thënë e ka humbur plotësisht këtë rol e ndikim, ma di është këtyrë në armisor në mardhënjet me leadership i shqiptar e në një personash grotesk e problematik për mardhënjet e faktorit shqiptar në rajon, veçanë në Kosovë. Kjo ka ardhur për shumë arsye, por ajo më themeloria lidet me qëndrimet e ti të rësishtin zare të gabuara të pak konsultuara e deri anti-europiane, një anti-shqiptare të përcaktuara nga një politik e jashme mediokre vetëm në funksion të zgjerimit pak ufi, e forcimit të pushtetit të ti personal, duke qërë në përplasje me interesat shqiptare. Rama pasi humbi gradualisht në bështetjen politike e elektorale në Shqipëri dhe duke u përpjekur të kompeson dhe atë, her me qëndrimet të dyshim nacionaliste ekstreme anti-europiane e anti-perëndimore dhe her duke hedhur tezat të dyshim ta, e të papranueshme anti-shqiptare u fut në mardënjet të atësarta e deri në konfliktuale me partner strategik, por në bitë gjitha me leadershipin shqiptar në rajon duke humbur tërsisht në dikimin e ti të kata. Rama po ashtu duke sulmuar për intereset të ngushta të pushtetit të ti personal, her leadershipin e shëbëa dhe her të vendeve kryesore të bëhes, është bëri pa besueshëm, jo vetëm për drejtuesit e vendeve partnere kryesore kryesore strategjike, por edhe për leadershipin shqiptar në rajon, që e kanë parë gjithë një Shqiprin në pararoj të zgjidhe së të qështjeve të tyre nacionale dhe të marë të partneritetin me faktor të rëndësishëm global. Rama gjithashtu duke tentuar të siguroj ekskluzivitetin e moderimi të marë Serbi-Kosovë apo marë rolin partenalisë mbi Kosovën u largua e ufto me leadershipin e Kosovës, dërko që në mënyrë t'in zare u kujdes të afrohej disproporcionalisht me Serbin, a i Sarama cilësohet aktualisht nga lidershipi aktuali Kosovës më pran lidershipit Serb se sa lidershipit Kosovar. Rama me mbështetjen tin zare për interesat të pushtetit të ti personal të opcionit të ndryshimit të kufive mes Kosovës e Serbis, apo të opcionit të mini shengenit Balkanik, pa përfshirë Kosovën, apo duke përfshirë Kosovën jo drejt për drejt në këtë tavolin, ka humbur ndikimin e lidershipi shqiptar në rajon, duke marë ndërkombi vete u rejtje në Kosovar, që i cilësojnë trafik të lëvizjet të fundit. Rama i kompleksuar nga tensionet e kryuara në mardhenjet me leadershipin Kosovar, me se mënyra adekuate për të kompesuar këto mardhenjet dëmtuara, do të ishte afrimi me liderin serb Vucic. Lëvizje që duket naive dhe në drejtim të gabuar, për më tepër që edhe vet Vucic zgëzon realisht në një konsiderat për Raman, Për kundrazi, pavarësisht se ndjetë komod me acarimin e eftojen e mardhenjeve të Ramës me leadershipin Kosovar. Rama i ndodur në këtë situatë të pazakon në konflikt me elektoratin shqiptar dhe në armisi me faktorin shqiptar në rajon, vetëm për intereset të bushetit të ti personal, kanë dërmar një rukëtim të qudit mes hapsirave të kryuara nga ri balancimet gjopolitike duke shfrydzuar për arritjen e këti synimi edhe presidencën e osëbës. Përfundimish mund të thuet se rama me lëvizjet e ti, herësi nacionalist aguridh kundër qëndrimeve të bëhe shëba, e herësi nacionalist ekstremist kundër agendave integruese europiane të shqiptarve në rajon, dhe këtë herësi trathtar interesave komptare, ka rritur me sukses e na i vishë dë humbas plotësish në e leadershipi shqiptar në rajon, e mbi të gjitha të transformoj shqiprin nga faktor stabiliteti e siljesh konstruktive në zhvillimet rajonale, në një vend me një politikë të jashtëme e rajonale të paparashikueshme, mediokre dhe inefikase.